opinionisti Refik Hasani u shprese me malin e zi demarkacioni posgjatet, e si do të zgjidhet me Serbin, që për këto gati 3 legislatura të parlamentit të Kosovës, duke ndërruar deri më tani 2 komisione, ende nuk po arrihet marveshje për kufit Kosovë Mali i zi. Ai me theks të veçant tha se kjo stërzgjatje e definimit të kufirit mes Kosovës dhe Malit të zi nuk është në favor të popullit aspak. O ka pasur mundësi të zgjidhet me marveshje, me bashkëpunim, me harmonizim në mes të të gradit gjithësish Podgoricës dhe Prishtines. Nëse s'ka po mundësi të zgjidhet kjo form, atëherë është gjashtë të qitën në instanca ndërkombëtare dhe vërtet të t'i kaluat kjo dhe të mos mirëmi më shumë se një dekadë me këtë çështje. A i tha se Kosova e Tirana nuk ka patur nevoj të hargjojnë gjithë këtë energji për caktimin e kufirit me Malin e Zi, sepse si pas ti, raporti mes Kosovës dhe Malit të Zi nuk krahasohet me atë të Serbisë, dhe për këtë arsye, kjo çështje kufitare është dashur të zgjidhet nga instancat kosovare qysh më herët. Vërtet të definohet kufiri në mes të Kosovës e Malezi ashtu si që ka qena, po duhet të bëhet një kompromis. Ne nuk kemi për me dhonë teritorë, asë një plamë, asë një milimetrë teritorë të kërkujna, por edhe nuk kemi të marim teritorë të ujë. Por kjo stërgjatje së kur le me dëshërua se valë na, qka do të bënim me caktimin e kufive në mes të Kosovës dhe Serbisë. Gjithësish kjo është edhe e kemi quajtër një kufi i caktuar shtetëror në mes të shqiptarëve dhe sërbëve, sepse këto dy popuj janë popuj më të mëdhej në këtë pjesë të Ballkanit dhe çështja e caktimit në mes të Serbisë dhe Kosovës do të merrte shumë kohë kur kemi parasysh stërgjatjen në caktimin e kufive shtetërore në mes të Kosovës dhe Malit të Zi. Hasani ka thënë se përqëndrimi do të duhej të ishte në përgatitjen për definimin e kufirit mes Kosovës dhe Serbisë. Ai shtoi se serbët kanë përvetësuar me dhunë qindra e mira kilometra katrore të territoreve të Kosovës dhe ishin po ata që kanë vazhduar pushtetin mbi popullin e Kosovës dekada me radhë. Hasani ka thënë se për përcaktimin e kufirit mes Kosovës dhe Malit të Zi dhe Kosovës me Serbinë ka munguar qasja akademike. Ku është logjika nëse bëjmë mbi një dekadë, jesë dhe t'i apmi edhe në fund prap i apmi, atëherë ku ishte logjika që të shpenzohet gjitha energji, gjitha sa legislaturat kalon, të ndronë komisione dhe prap se prap të vim qëtë pikën. Pra nuk është dashtë vërtet të kem një qasje pak më ndryshe, pak më akademike, profesionale, që vërtet të përcaktohet. Nuk jemi edhe njerëve për stres që t'i apmi asë një milimetr teritor, asë Malit Zi, asë Serbisë. Hasani po ashtu ka theksuar se BE nuk ka patur nevoj që të caktoj si kusht për caktimin e kufirit mes Kosovës dhe Malit të Zi, për çështjen e liberalizimit të vizave. Nuk ka pa nevojë BE-ja të bëjë një kusht që ne duhet të caktojmë, të definojmë, të përcaktojmë kufirin në mes të Malit të Zi dhe Kosovës për çështjen e liberalizimit të vizave, por kjo është dashur të paraqitet në instanca ndërkombëtare, që është institucioni i arbitrit ndërkombëtar, dhe të përcaktohet jo të bëhet kushte. Opinionisti Refik Hasani ka theksuar se kjo çështje e demarkacionit do duhej të ecë në rrugë të mbarë dhe se kjo stërzgjatje të mos e përcjell edhe me Serbinë.